e kum lexuar shkrimet e profetit e Muhammed saj, Aleyhis e saj, Isa Aleyhis më shku me kronologji. Edhe profetit Muhammed, Aleyhis edhe çka më ka pëlqyer? Më ka pëlqyer te Ebu Bekri, zaventi i ti i parë, Shumë vërtet. kur thot, kur hyni në tokën e armikut, nuk duhet me ngus pleqë, duhet me ngus plaka, ashtë ashtu? Shumë vërtet është. Zot me ngus mërgj, zot me djeg bereqetin, zot me djeg urat, për kundra zi, osë mundia, gjon, mi tuk, zez, kalon pavon neve. 1910, e thëmë me përgjithsi, ja ku a libri, nga Kongresi i Berlinit, Deri sa, Hoxha Efendi, ora e shqiptarit mbetej anej kufinit, 1879. Shpia e udhe e burrave, me qëllim, Magjar Pasha, Turku i jem, e yti, më thojza, i jem i jë. Ju ti theu nësë thash kur gjë. Eta, kështë të thue, po unë po thëmë. E jalente Sërbin udhe në anej kufinit, nërsa për mjë dhe së burri, ja vente kufinin. Të në gjona që rinia jonë, këta 33 jetë, duhet të mësojnë, jo me shkaktu u rejtjën ndaj Turkut, sënë. Ja. Ajo është shkupull që kemë miksën. Po, Bravo, kjo meritan dora të prej shkupit. Prej shkupit. Aja kënë nëjë dërve shoqë a thëtë në Prishtin krisit tupi. Jësë ka krisë në Prishtin heqë. Se konga popullore le janë ato fiskultura me bon. Po ka krisë në Kulin. Edhe aji që ka gjuë Turkun ka qenë haji. Mu ka ka haji zonë të është ka dërë. Po haji me roj. Edhe që ka krye fakultetin. Mua më kanë kritikua historianët pëse pa thua ti janë ngull njerëzit në hu. Po mirë, Haji Sadrinja kanë qitë Turku, është më në lija, se Turku është taj, pas taj 1910. Me hangër ku thomën qëtë një disë Prishtine, Haji Sadris. Apo? Po. Ti je historian. Eta, po, e Ti je thamë për historian. gjithësione, unë së më thamë, Po. edhe Unë shumë tjetërin dhe respektoj tjetërin dhe tjetërin. Profesionalizmin. Burgjët, duhet më Po. Më falë. E kemi një ideal i mërë prizrimi. Pa fjeshë, i mërë prizrimi është më dërëz. Është njëri me fakultet. Po. Turku e ka njek. Nimi e 1881. Ka njët edhe ka vdekën malë zinë, nëllëqin. Nëse e morëm haqë zekën, edhe i haqë. 1899. Edhe ato, Turku, Shkoll, edhe Italioni, e ka në vronë bidhë speje edhe jalonë Shqiptarit. Unë e mbaruva. Këthemi përsëri të e feja islame. Sa rritë e të përshtotet me tradita të una Shqiptare, edhe komtare? Po, hadetet shqiptare të krenaris e të nderit mos mu për shtat dhe këshin pranuar fer islamet dikon 75-80% publit shqiptare dhe më thonë ka rritë mu për shtat po janë për shtat ato kanë qenë të mirë po shqiptaria është bombarduar nga lindja dhe përëndimi. Një fakt për e parasës para opinionit. E sheni këtë dokument? Po? Kamera fotografu e mirë. Në gjizume. Nuk është për herë parë që e thamë. He? 395 anije evropiane kanë bërë shqiptarë në Nadalë. 1912 dhëtor deri në qershor të vitit 1914. E sheni këta? Të nuk e thamë, dokumentin nuk është shqip, po është në gjuhën sërbe që ju ka pëlqyje që Evropa po organizon bartjen
e shqiptarëve të religionit islam në shkretirat Anadolit. Kjo është dokumenti nga vitin 1914. Thuhet, thot, dokumenti vetë, 238.917 shqiptarë që janë bartë në këtu 395 anije. Edhe 40.000 shqiptarë kanë qenë të deportuar me tren. E ata që kanë shkuar kom, ka fakte, jo një, po me miliona dokumente, ku shqiptarët në fushën e Edrenës kanë nejt në qiellin e hapur 2 vite dhe fillon lufta e parë botërore, Serbia dhe Mali i Zi e humbin luftën dhe shqiptarët një pjesë e madhe e tyre kthehet në venin e vetë. Që qëni tash, 1912 nga Londra, agentet sërbë në krye me Nikola Pashicin thënë, dërgëni telegrame nga Peja, Gjakova, Prizreni, Dibra në emër të shqiptarëve dhe thuani se jemi sërb. Sërbisht në familje flasëm, sërb e një në vetën dhe nuk do me qenë me Vlorën, se Tirana ishte kur gjatëre, por do me qenë me Sërbi, pa thonë kush. 1919. Po e njëta shkull merë dhe shkruan krejt fisët e malësis në bishkull dhe se ishin katolik në gjuhën Shqipe pa ditët akur një dore ka shkruan edhe një historian të dim kush është ai për bukurie dim e emën në mbi emën nuk do me a thonë emën këtu në televizion po është thonë libra thonë këtu po po etash deri sa këta janë katolik dhe shkuen gjuhën Shqipe se s'kanë mujtë me rrej për Dibër krejt shkrimet janë gjuhën arabe me gjerma arabe asë se kanë ditë ata Dibërës asë të atë Prizrenit asë këta të Gjakovës asë Pjes për rafshën e Kosovës asë mos të flasim ja ku është kjo libër full me emra dhe mbi emra shprënsim shpërngulje shfarosje e shqiptarve bile kanë pas krysin këtu me 4 shëja apo shef shprënsim shpërngulje shfarosje e shqiptarve 4 shëja janë a këta sërbët e kanë flamur 4 shëja stalë në Sërbijus sloga